Shkruan Kolet Strabojini. Në Jugoslavinë e dytë që doli nga lufta e dytë botërore, Shqipëria e kapur përfyti nga komunistët internacionalist, që fshin nga faqa e dheut çdo vlerë kombëtare u bë thjesht një shtojcë e ekonomisë jugoslave. Barazimi i dinarit jugoslav me lekun shqiptar dhe heqja e doganave solli boshatisjen e tregut shqiptar. Jugoslavët blinin gjithçka në Shqipëri. Mallrat e tregtarëve Shkodran, Dursak, Tiranas e Korçar ngarkoheshin në karvan kamionësh e dërgoheshin në Jugoslavi. Enver Hoxha që mendonte vetëm për konsolidimin e pushtetit të vet, me mendjen e vet djallëzore i mikloi jugoslavët që ta shihnin Shqipërinë si një kopshti prapë më i Jugoslavisë së dytë ose i Jugoslavisë së Titos. Ashtu si kryeministri i sotëm që e ka bërë Beogradin si një vend ku mund të shkojë sa herë ti do qefi. Edhe Enver Hoxha shkonte në Beograd dhe në eufori e sipër i dërgonte një letër të tillë Josif Broz Titos. Shoku Marshall, populli ynë është i lidhur shpirtërisht dhe ekonomikisht me popujt e Jugoslavisë sa asnjë popull tjetër dhe ky bashkim s'ka asgjë formale, por ndihet thellë në zemrat e popullit ton. Ne duhet të punojmë konkretisht për Federatën Jugoslave dhe për këtë gjë në vendin ton po punohet me të gjitha forcat. Por çështja është që ne duhet të marrim iniciativën për të kërkuar këtë gjë. Ne kemi nevojë të na thuhet nga ju nëse ka ardhur momenti kur ne duhet të marrim në shqyrtim çështjen e bashkimit me Jugoslavinë. E të mbërrim në konkluzione dhe nga ana tjetër do të dëshironim të na jepeshin dhe sqarime më plotësuese që ju i shihni të arsyeshme në lidhje me faktorë të tjerë të këtij problemi. Rezultati i këtij bashkimi ekonomik që pjesërisht u arrit dihet ishte katastrofë, ani pse asnjëherë nuk është zënë gojë nga politikanët. Për interesa të ngushta të ditës është anashkaluar dhe gjithnjë me parulla demagogjike se duhet të shohim përpara, se e kaluara duhet mbyllur si kapitulle terrorisie të tjera. Në vitet 45-48, ekonomia shqiptare shkoi drejt shkatrimit. Madje edhe makineritë ndryshme aq sa kishte për kohën nisën të çmontohen e të dërgoheshin në Jugosllavi. Jugoslavët blinin arë, stoli, stofra, orendisht të pijake dhe çdo gjë që kishte vlerë. Produktet bujqësore dhe blektorale niseshin në Beograd me kamion, kur populli po binte në një gjendje të mjeruar. Gjatë luftës, shqiptarët nuk kaluan në zi buke, siç kishte ndodhur në Itali dhe në Greqi. Zia e bukës shqiptarëve u erdhi pas luftës, kur Jugoslavia nuk la gjë pa marrë në Shqipëri duke boshatisur tregun. Leku shqiptar që ishte më i fort, u barazua me dinarin që nuk ishte vlerë dhe kuptohet që edhe në pikpamje financiare Shqipëria po kapitullonte. Atëherë u lëshua tatimi i shtuar mbi fshatarët, të cilët pothuaj gjysmën e prodhimit ishin detyruar t'ia jepnin shtetit. Nëse nuk jepe i kishte persekutime, shpallje kulak, madje edhe pushkatime. Gjendja u bë aq dramatike sa një ekonomist i zoti si Nako Spiru doli kundër kësaj politike proteksioniste të Jugoslavisë mbi ekonominë shqiptare. Egërësia e jugoslavëve ishte aq e madhe në sulmet kundër Nako Spiros, i cili nuk ishte as mbrojtjen e filo-jugoslavit Enver Hoxha, sa i gjendur në një rreth vicioz pa rrugdalje vrau veten. Megjithatë ekziston edhe hipoteza se e vran agjentët e fshehtë të Enver Hoxhës. Nëse nuk do të linte konflikti i Titos me udhëheqjen sovjetike, Shqipëria do të ishte kthyer në një republikë vasale e Jugosllavisë. Edhe qëndrimi i Jugosllavisë së parë që dominohej nga serbët ndaj Shqipërisë dhe shqiptarëve ka qenë gjithnjë armiqësor dhe agresiv. Krimet e serbëve në Kosovë në vitet 1913-1920 dhe më pas janë të paimagjinueshme. Gjenocidi më i madh që ka ndodhur në Europë para luftës së dytë botërore ka qenë ai i serbëve mbi shqiptarët, sa kishte arritur puna deri atje sa gjeneralët e Serbisë urdhëronin ushtarët e vet, kur seni plumbat, shqiptarët therini me bajoneta. Nuk qe as pak më e lehtë gjendja e shqiptarëve në Jugosllavinë e dytë, por krimet e përbindshme të makinerisë ushtarake të Serbisë kulmuan në vitin 1998-1999. Tmerre që i pa gjithë bota sa i detyroi amerikanët dhe aleatët europian me forcat e NATO-s të ndërhynin e të ndërmernin një luftë me Serbinë. Po a mësoi mend Serbia në disfatën që pësoi nga ajo luftë? Mënyra se si është sjell Serbia pas kësaj lufte të vitit 99 tregon se ajo e ka pësuar, por asgjë nuk ka mësuar. Serbët sillen si të çmendur në politikën ndaj Kosovës, ende vazhdojnë avazin bajat se Kosova na qen ka serbi, çfarë nuk ka qen kurrë në histori. Kosova thjesht ka qen tokë shqiptare e pushtuar nga Serbia, e cila u kishte dasht jo vetëm të kërkonte falje, por edhe të jepte reparacione për dëmet që i ka shkaktuar popullit të Kosovës gjatë afro një shekulli, por nuk e bëri asnjërin e as tjetrën. Serbia shfrytëzon interesin e politikës dhe diplomacisë europiane që nuk duan që Serbia të jetë një aleat dhe vasal i shtetit rus. Ndaj për këtë e tolerojnë, e përkëdhelin, ja harrojnë gjenocidin e krimet, e gjithë kjo në kurrizë të shqiptarëve. Kryeministri shqiptar që është faktor zero në politikën ndërkombëtare, qoftë në Europë dhe në Ballkan, përpiqet të hyjë në lojë duke lëshuar pe për dëshirat hegemoniste serbe dhe për ta bërë atë dominante në Ballkan. Këto janë dëshira të vjetra të ri për të rira në kushte të reja. Serbia e sot me kërkon të ringrej Jugosllavinë e tretë
mbi kufomën e Jugoslavisë së dytë, si fuqi e madhe ekonomike dhe zotruese në Ballkan, dhe me ambicie të shfrenuar përdalje në detin Adriatik. Ajo kërkon të shfrytëzoj portet shqiptare, të gjunjëzoj ekonominë brisht shqiptare, me vërshimin e mallrave e produkteve serbe në tregun shqiptar, e si rrjedhoi asfiksimin e prodhuesve shqiptar. Kjo që po ndodh me një mini Schengen grotesk të tre palikarve ballkanik, mund të jetë me pasoja tragjike për prodhuesit shqiptar që do të falimentojnë, sepse edhe kështu pavërshim të produkteve serbe mjaft vështirësi ka. Po pse e bën Edi Rama këtë parad qesharake, të cilën e stimulon me porosi edhe ndonjë gazet franceze, kur dihet pozicioni i Francës në miqësinë e tyre tradicionale me Serbinë dhe aspak mirëdashëse për interesat e shqiptarëve në Ballkan? Nëse bëjmë një përqasje historike, gjithë ky flirt i kryeministrit shqiptar me Serbinë në vitin 2021 për ringjalljen e Jugosllavisë së tretë mbi gërmadhat e Jugosllavisë së dytë janë krejt të ngjashme me koordinimet e Enver Hoxhës me Jugosllavinë e dytë, që Tito ngriti mbi gërmadhat e Jugosllavisë së parë të Karagjorgjevićëve. Pra inspirimet e kryeministrit të Shqipërisë të vitit 2021 nuk janë gjë tjetër veç sjellja dhe bëmgjëmat e Enver Hoxhës në vitin 45. Jo më kot, ky kryeministri sotëm tha në parlament për baballarët komunistë që firmosnin dënime me vdekje, se kanë qenë në anën e duhur të historisë. Ky vezir pasha i ynë, kryemik i Serbisë, në të vërtetë me bëmgjëmat e veta aq të ngjashme me ato të Enver Hoxhës, tregon se është në anën e duhur të çmendurisë. Gjithë problemi është se shteti shqiptar nuk ka asnjë mekanizëm mbrojtës kundër çmendurive të atyre që dalin në krye të pushtetit. Kësisoi një popull dhe një shtet mund të rrezikohet, dhe nuk ka asnjë mënyrë për të mbrojtur nga një njeri që ka dalë nga kontrolli me veprimet që bën, madje duke shpërfillur edhe vendimet e gjykatës kushtetuese. Ky soi insani i papërgjegjshëm meriton të karantinohet në bunkerin e vet në Surrel. Prognozat janë që me një njeri të dalë nga kontrolli, duke e pasur në krye të pushtetit, Shqipëria është e rrezikuar për të rënë përsëri në diktaturë, sepse nuk ka kusht ta ndalojë të vetshpallet mbret, por me që ka edhe goxha mjekër të hajdhshme, mund t'i jap vetes të drejtën të vetshpallet edhe Ajatollah. Në këtë verë të nxehtë përvoluese dhe me këto politika të çakërdisura u dashka thënë, o Zot ruaje Shqipërinë nga zjarri dhe i marri. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.